5 vitet si president, Ilir Meta i mbyll me një falënderim dhe një uri. Në ditën e fundit në krye të shtetit, në një mesazh të shpërndar në faqen e Facebookut, Ilir Meta e quan një privilegj të jashtëzakonshëm shërbimin si president. Në foto përkrah tre fëmijëve, ku mungon Monika Kryemadhi që u dorëzoi nga ushtrimi detyrës si zonja e parë, presidenti uron adheu dhe kombit më të mirën. Me përfundimin e mandatit e Ilir Metës, karikën e presidentit deri në korrikun e 2027 do ta mbaj Bajram Begaj, i shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura betohet sot. Në një seancë veçantë, parlamenti do të mblidhet për ceremoninë betuese të Bajram Begaj pazite. Pasi të betohet me dorën në kushtetuese, do ta mbrojë atë dhe të mbajë fjalën e parë para të zgjedhurve të popullit, kreuri i shtetit do të shkojë në presidencë. Ceremonia e pritjes së Bajram Begaj dhe përcjelljes së Ilir Metës do të zgjasë 45 minuta. Me dorëzimin e ligjit themeltar nga kryetarja e gjykatës kushtetuese Vitore Tusha, Bajram Begaj nis detyrën e tij të re. Betimi kreut të shtetit pritet të bojkotohet nga kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha dhe deputetët mbështetës të tij. Do të shihet nëse deputetët demokratë që njohin si drejtues Enkeleda Libejain dhe aleatët e PD-s do të jenë në sallën e kuvendit për të dëgjuar mesazhin e Bajram Begaj. I propozuar nga Partia Socialiste, presidenti i ri u zgjodh me 78 votat e PS-s, 3 të aleatëve të pazhurtarizuar, deputetët e Partisë Socialdemokrate të Tom Doshit dhe një nga PD-ju e Shpëtimi Drejzit. E gjithë Partia Demokratike e bojkotoi procesin e votimit në seancën e 4 qershorit. Të vetmit nga aleatët dhe bashkëpunëtorët e PD-s që morën pjesë ishin deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe të PD-jus. Nga Partia Demokratike, zgjidhja e presidentit është cilësuar jo kushtetuese, ndërsa nga majoranca qeverisëse një figurë jo partiake përbashkuese dhe shëmbulltyra e normalitetit. Bajram Begaj vjen në krye të shtetit me premtimin se do të respektojë në mënyrë të barabartë çdo përfaqësues të popullit dhe do t'i qëndrojë besnik vendit dhe kushtetutës.